Operacioni Forca e Ligjit në zbatim të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, i ka dërguar kërkesën me shkrim katër të dënuarve: Bajram Hidri, banues në Kurbin, i dënuar për veprat penale kultivimi narkotikëve, grupi strukturuar kriminal dhe kryerje e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal; Hil Ndreca, banues në Kurbin, i dënuar për veprat penale grupi strukturuar kriminal dhe kryerje veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal; Albert Malçi, banues në Mat, i dënuar për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim; Altin Nogaj, banues në Lezhë, i dënuar për veprën penale vrasje me paramendim e mbetur në tentativë. Këta individ, si subjekti ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme.